Njihet performat bombastike dhe fotot provokuese, vajza e kryebashkiakut shqiptar ndjek gjurmët e tatit dhe i futet politikës. Vajza e kryetarit të komunës e Gjilanit, Lutfi Haziri, duket se do të ndjek gjurmët e babait të saj në politikë. Kënga Haziri është përshpesh duke marrë pjesë në tubimet partijake të LDK-s si dhe në zyrat e tyre. Ajo ka shpërndar edhe një foto nga zyrat e LDK-s ku duket edhe një portret i ish-presidentit Ibrahim Rugova. Haziri ka mbaruar studimet në Universitetin e Sheffield në Selanik. Ajo është e njohur në rrjetet sociale pasi publikon foto provokuese dhe numëron 23.000 ndjekës në Instagram.